Rikthehemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, jemi në ditarin e mbrëmjes këtu në A2CNN. Jemi në fushat elektorale dhe krahas ngarkesës që kanë partit politike, të cilat në fakt kanë një farë detyrimi për të lodhur, sidomos këto kohë sepse do të paguen me taksa tona për jetën tonë më të mirë kur të jenë në pushtet, ngarkesë të madhe ka ndërkohë edhe mediat, të cilat duhet pasqyrojnë fushatën elektorale në mënyrë të drejtë. Kjo vendos për të paktën një muaj në presion vetëm mediat, por edhe autoritetin që monitoron punën tonë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë një kolege e cila e di shumë mirë se çfarë do të thotë mbulosh një fushat zgjedhore nga pozicioni ynë. Edlira Prendi është tani si përfaqësuese e AMAS, dhe unë kam kënaqësinë ta kem bisedë. Edlira, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi bashkë. Mirëmbrëma Arlin, kënaqësia është gjithë e imja. Për ta shkrirë bisedën, biseda jonë po monitorohet si material drejtuar fushatës? Biseda jonë është një bisedë informative për gjithë publikun dhe përsa ko nuk ka as mesazhe politike, nuk ka as thirrje për të drejtuar votuesve dhe elektoratit për të bërë pjesë e një forcë e një subjekti politik apo një subjekti tjetër, rrjedhimisht nuk monitorohet. E qartë. Ta shpjegojmë më thjesht dhe më qartë për publikun. Disa mund ta konsiderojnë dhe të pa drejtë. Pra, është drejtë kjo matja që mediat duhet të kenë për aktivitetet partijake? Pra, është një ngarkesë që ulet mbi supe redaksive, strukturave të medias dhe juve gjithashtu, dhe kërkon jo pak punë apo jo? Nuk kërkohet pak punë, ashtu siç e the edhe ti, kërkohet punë nga ana jon, punë nga ana Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë aspekt krahas të gjithë angazhimeve të tjera që ky institucion ka, sidomos në periudhën zgjedhore, dhe kërkohet gjithashtu një farë vëmendje e shtuar, një farë përgjegjësie nga mediat në mënyrë që të ruajnë balancën e informimit në publikut, në raport me atë se çfarë pasqyrojnë dhe të jenë disi edhe më të në thonjza, apo e them këtë, disi më të përgjegjshëm në përcjelljen e mesazheve në mënyrë sa më të paanshme dhe sa më në përputhje me kriteret e lajmit, atyre që ne jemi mësuar edhe që duhet përcjellim çdo ditë. Në fakt, po. Arlin, për ta vijuar, patjetër. Jo, për ta vijuar më tej këtë diskutim, nuk është një gjë e re, monitorimi i mediave nuk është i ri për mediat në Shqipëri, ka vite që bëhet. Kodi zgjedhor, megjithëse i ndryshuar gjatë vitit të shkuar, nuk ka parashikuar ndryshime thelbësore për sa i përket kësaj pjese. Ato nene kanë qenë pothuajse të parashikuara edhe në zgjedhjet të shkuara dhe nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të rëndësishëm. Ndryshimi të paktën në këtë palë zgjedhje ka të bëjë me mënyrën se si do të administrohet dhe se si do të ndiqet procesi monitorimit nga tashmë nga më autoriteti mediave audiovizive. Unë ju kujtoj që më herët në zgjedhjet të shkuara ka qenë një komision ad hoc që ngrihej nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe ishte një strukturë siç ishte pra bordi monitorimit të mediave i cili atashoi pran AMAS dhe së bashku me monitorues të autoritetit të mediave vizive por edhe me staf tjetër mbështetës përpilonte disa të dhëna dhe në shumicën e kohës ne kemi parë që ka ndalë edhe me dy raporte për shkak të konfigurimit që vetë ky bord ka pasur. Në këto kushte për autoritetin mediave audiovizive është një proces i ri në kuptimin e administrimit të gjithë procesit, megjithatë stafi jon, njerëzit tan nuk janë të panjohur tërësisht me këtë proces sepse në zgjedhjet e shkuara janë vendosur në funksion të bordit të monitorimit të mediave dhe kanë qenë ata të cilët kanë përgatitur themi punën teknike e cila më pas i është vënë në dispozicion BMM-s dhe i është përcjellë edhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ngarkesa konsiston, sidomos kjo vjet re në biseda gazetarësh, tek aktivitetet, numri i tyre që përcillet gjatë një dite. Rasti mund të jetë i shefit të opozitës, i kreut të qeverisë, maxhorancës, të cilët mund të arrijnë 5, 6 apo 7 aktivitete në ditë. Si duhet veprojnë mediat? Pra ka një farë detyrimi këtu për pasqyrimin apo filtrimin e disa rasteve? Në fakt, kodi zgjedhor dhe më tej edhe të gjitha aktet që kanë dalë në zbatim të tij, pra siç është metodologjia e monitorimit të mediave e për pasqyrimin e fushatës elektorale në media, e sankcionojnë më së miri dhe është një proces që specifikohet detajisht se si do të kryhet. Ajo që unë mund t'ju them përveç aktiviteteve të shumta nga subjektet zgjedhore, normalisht edhe koha ka një specifikë pra në këto zgjedhje sepse edhe koha e monitorimit është zgjatur. Tashmë të gjitha mediat në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë do të jenë të monitoruara, mediat audio dhe audiovizive. Flasim gjithmonë për ato që ka fushë të veprimtarisë të tij autoriteti i mediave audiovizive. Të gjitha këto media do të jenë të monitoruara nga ora 8 e mëngjesit deri
në orën 24 të mbrëmjes. Madje në atë rast kur ka emisione, debate apo edicione informative që kanë nisur para orës 24 të mbrëmjes, monitorimi do të vazhdojë edhe më tej. Dhe pjesë e këtij monitorimi do të jenë jo vetëm edicionet informative, jo vetëm reklamat të themi para dhe pas edicioneve informative, reklamat të cilat kanë të bëjnë me fushatën zgjedhore, transmetimet, do të jenë gjithashtu transmetimet e drejtë për drejta, do të jenë debatet televizive, do të jenë të ftuarit në studio, por edhe emisionet të tjera, të cilat kanë një tipologji tjetër nga ajo e transmetimit apo e pasqyrimit të fushatës zgjedhore, fjala vjen emisionet të cilat kanë një karakter më social apo emisionet të cilat kanë një karakter tjetër të ekonomisë. Në momentin që evidentohet se kanë të ftuar të subjekteve politik, të cilët përcjellin mesazhe elektorale në emisionet e tyre, gjithashtu do të jenë objekt i monitorimit nga autoriteti i mediave audiovizive. Më lejo të shtoj edhe diçka në këtë pikë Arlin, sepse në këtë vit, ndryshe nga vitet e tjera, numri i mediave do të jetë shumë më i madh, ne do të monitorojmë në mënyrë të vazhdueshme pothuajse 35-36 subjekte zgjedhore dhe të gjithë mediat në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë do të jenë jo vetëm të regjistruara, por gjithashtu do të jenë edhe objekt i monitorimit në përputhje me kriteret që ka përcaktuar metodologjia. Dhe në këtë raport gjithashtu për herë të parë do të kemi edhe disa të dhëna cilësore. Pra nëse më herët ne kemi parë vetëm të dhëna sasiore në lidhje me minutazhin që ju është dhënë në dispozitë dispozicion subjekteve politik dhe kandidatëve. Po. Në këtë raste, të pak në gjatë këtij viti, ne do të kemi edhe monitorim të cilat kanë të bëjnë me radhën e vendosjes së subjekteve zgjedhore, mënyrën se si ato pasqyrohen brenda një edicioni informativ, apo edhe me respektimin e raportit gjinor që bëhet nga mediat. Kjo nxjerr besoj treguesin e rëndësisë që një redaksi ka vendosur X apo Y subjekte, apo jo? Është më shumë për të parë se sa të balancuara kanë qenë në mënyrën se si kanë raportuar lajmet dhe për të pasur një lloj ideje se si ka qenë dinamika në transmetimin e një subjekti dhe të një subjekti tjetër. Këto janë të gjitha hallka të cilat neve na janë përcaktuar nga metodologjia që ka publikuar dhe që ka miratuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Një pikë e rëndësishme gjithashtu është edhe ajo që ka të bëjë me gjuhën e urrejtjes dhe me diskriminimin, pra në kronikat, në edicionet informative apo edhe në emisionet të tjera, në transmetime live apo edhe në materialet të tjera që publikohen në media. Për këtë rast, sigurisht që autoriteti mediave audiovizive ka një vëmendje jashtëzakonisht shumë të shtuar dhe ka pasur të themi një proces sensibilizues të vazhdueshëm në lidhje me të gjithë gamën e transmetimeve në media që kanë të bëjnë që përfshin gjuhën e urrejtjes. Megjithatë, në këtë rast ne kemi marrë të gjitha masat që në bazë të çdo ankese që na vjen nga individ, nga shoqata apo nga kushdo tjetër i interesuar në të veprojmë në mënyrë të menjëhershme dhe të bëjmë monitorimin e plot dhe të evidentojmë ato raste nëse ka pasur apo jo gjuhë urrejtje. Megjithatë, të gjitha gjetjet tona në baza ditore dhe më pas edhe në një raport javor, detyrimi nga media në këtë pjesë është mjaft interesante sepse politika ka precedent fort me etiketime gjuhën e urrejtjes. Pra, ne dimë që të paktën zgjedhjet e kaluara raporti është periodikisht vjen një herë në javë, apo jo çdo javë do të ketë një raport të monitorimit të medieve, do të ketë tregues edhe për gjuhën e urrejtjes dhe besoj do të ketë vërejtje apo jo. Ne do të operojmë në bazë ditore me të dhënat faktike në përfundim të çdo dite monitorimin. Ne do t'i depozitojmë këto të dhëna pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ashtu siç na dikton dhe metodologjia, dhe është ky institucion i cili do t'i bëjë ato publike çdo ditë, në mënyrë që të gjitha mediat të njihen me situatën në cilën ato ndodhen dhe me gjetjet e raportimit në raport me transmetimet e tyre. Më pas, në bazë javore, ne do të bëjmë një raport tjetër, i cili do të jetë, të themi, një raport në lidhje me të gjitha gjetjet e javës dhe me shënimet të caktuara dhe me gjërat të cilat, momentet të caktuara të cilat autoritetit mediave, monitoruesve dhe gjithë stafi që po merret me këtë proces i kanë bërë përshtypje dhe sigurisht do të jenë gjetje të cilat do t'i vijë në dispozicion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është ky institucion i cili do të vendos më pas nëse do të ketë masa administrative, nëse do të ketë gjoba, nëse do të ketë propozime për rregullim të kohës apo për përmirësim të gjuhës.
Pra, në çdo rasti, autoriteti medjave audiovizive është në dispozicion të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të monitorojë të gjithë të proces, por është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ai i cili do të marrë të gjitha vendimet e mëtejshme në përputhje me kodin zgjedhor dhe me atë çfarë parashikon kodi zgjedhor për operatorët audiovizi. Çfarë ndodh këto zgjedhje me kasetat? Një çështje që absolutisht ti je e njohur më përpara dhe më mirë se sa unë. Çfarë sjellje duhet bëjmë ne këtë radhë, këto palëzgjedhje? Materialet e gatshme që vinë të loguara, të përcjella në mënyrë elektronike tashmë. Në fakt, kodi zgjedhor, unë besoj që ju jeni njohur me dispozitat e kodit zgjedhor dhe me kapitullin që flet për mbulimin e fushatës nga mediat. Unë absolutisht jam e bindur për këtë çështje dhe ka një nen i cili ka parashikuar edhe këtë pjesë në lidhje me kasetat e gatshme. Dhe kodi zgjedhor parashikon që media duhet të bëjë të ditur që ky material, pra duhet bëjë një shënim që ky material është vënë në dispozicion nga subjektet zgjedhor. Ky është një parashikim që kodi e ka bërë në mënyrë mbas atij debati të themi të kahershëm tashmë që është ngritur nga mediat, një shqetësim i vazhdueshëm që është ngritur nga mediat në lidhje me këtë çështje dhe me sa duket në ndryshimet që u bën kodi zgjedhor në vitin 2020 është parashikuar edhe kjo dispozitë që t'i vijë në ndihmë medias dhe sigurisht përmes medias edhe një transmetimi sa më të paanshëm, sa më të drejtë dhe sa më të ndershëm. Pak më herët po shpjegoje fashën orare që është e re, pra si matje, si kohë matje, kemi diçka një hapësirë më të madhe, pra nga ora 8 e mëngjesit e deri në orën 24, pra deri në mesnatë. Kjo besoj është vendosur kriteri audiencës, apo jo? Ai ka qenë përcaktues në këtë rast. Shiko, synimi jon në bashkëpunim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në momentin që kemi diskutuar të gjithë vijimsinë e këtij procesi ka qenë që media të jenë në një monitorim për një kozgjatje sa më të madhe të jetë mundur, në mënyrë që të shtrim të gjithë monitorim në të gjithë fashorarin ku ka programacion dhe ku këto programacione pra kanë një lloj audiencë të caktuar. Megjithatë, metodologjia përcakton kriterin e audiencës për një pjesë të caktuar të medjave. Audienca na detyron neve që të kemi në monitorim të vazhdueshëm ato media të cilat, pra kriteri audiencës merret parasysh për ato media të cilat ofrojnë shërbim përmbi në një zonë të caktuar, pra ku po janë të përfshirë më shumë se 48% e popullsisë. Dhe më lejo të shtoj këtu që në këtë pikë ama absolutisht ka në monitorim të vazhdueshëm të gjitha ato media që ofrojnë në shërbim në për këtë kategori, pra, për mbi 48% të popullsisë, por gjithashtu ka në monitorim të vazhdueshëm gjithashtu edhe mediat të cilat ofrojnë shërbim lokal, apo dhe mediat e tjera të cilat ofrojnë shërbim në platforma kabllore. Pra, ne kemi bërë një shtrirje të themi dhe një përzgjedhje sa më të madhe të gjitha kanaleve në mënyrë që të kemi një pasqyrë sa më të plotë dhe një rezume sa më të madhe në lidhje me mënyrën se si pasqyrohet fushata elektorale për zgjedhjet e vitit 2021. E qartë, gjua e dhunës dhe urrejtjes se ti po të vijuar. Po të ndjek. Për të vijuar, për te i kriterit të audiencës, metodologjia pra audiencës në raport me përqindjen e popullsisë, metodologjia na ka vendosur edhe disa kriteret të tjera të cilat ne jemi të detyruar të zbatojmë që kanë të bëjnë me gjeografinë, kanë të bëjnë me monitorim natyre medjave të cilat ofrojnë shërbim në ato vëndë ku ka pakicë kombëtare në Republikën e Shqipërisë, dhe gjithashtu edhe me platformat në të gjitha mënyrat e ofrimit të shërbimeve, pra toksora, IPTV, platformat satelitare. Kështu që të gjithë të kritere janë marë parasysh dhe në këtë mënyrë në shkove një buket të themi që është jashtëzakonisht në raport me zgjedhjet të shkuara të paktën kur raportohej për 13-14 media, në këto zgjedhje ne do të raportojmë për 35 media dhe mënyrën se si ato e mbulojnë dhe e raportojnë, e pasqyrojnë fushatën elektorale. Për cilë në vëmendje, për para se të mbyllim bisedën bashkët, Lira, raporti fundit, si i nxori mediat në Shqipëri? Pra, jemi ne të drejtë në mbulimin e fushatës, jemi të balancuar, dhe çfarë pritshmërisht deri diku keni ju në këto ditë para të fushatës elektorale?
Unë nuk mund të hamendsoj se cila do t'jenë përqmërit apo se si do të shkoj kjo fushat elektorale. Ajo që unë mund të them në këto moment, Arlindë, është vetëm se ne kemi marrë të gjitha masat, po thuaj se gjysma e stafit AMAS është angazhuar në këtë proces, për te i kësaj kemi marrë edhe staf shtes mbështetës për këtë proces, kemi bërë të gjitha trajnimet e dura, kemi bërë të gjitha provat para prake, sigurisht dhe jemi tërsisht në dispozicion të këtij procesi dhe përsa i përket asaj se si do të bëhet monitorimi dhe si do të bëhet pasqyrimi i të dhënave që na vijnë, që na vendos në dispozicion monitorimi, unë mund të them që AMA është në gatishmëri të plotë dhe është tërsisht e përgatitur. Do të kërkoja mirëkuptimin tënd për të komentuar raportet e zgjedhjeve të shkuara, proceseve të shkuara elektorale, sepse ato janë të gjitha raportet të cilat jo vetëm janë bërë publike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ka pasur edhe deklarata edhe qendrime të caktuara të subjekteve politik, por edhe të institucioneve ndërkombëtare të cilat monitorojnë zgjedhjet në Shqipëri në lidhje me këto raporte, kështu që mendoj që ne duhet fokusohemi te ky proces elektoral, te rëndësia që jepet ti procesi elektoral në këto kushte, të themi edhe në këto kushte të reja që na dikton edhe pandemia COVID-19 dhe të gjitha atyre normave, të gjitha atyre kritereve, të gjitha atyre rregullave profesional që ne duhet të respektojmë gjatë pasqyrimit të fushatës elektorale. Shumë punë për të dyja palët, për ju edhe për ne gjithashtu, turoj punë të mbarë dhe ishte shumë kënaqësi biseda. Faleminderit.